Shifrat e të infektuarve nga variantet e ndryshme të COVID-19 në vendim tonë po njohin rritje çdo ditë. Ndërkaq, disa qytetarë kanë dërguar pranë redaksisë së televizionit Adrianet videot ku tregohet radha e krijuar mëngjesin e sotëm pranë njësisë së kujdesit shëndetësor Durrës. Siç duket edhe nga pamjet, 10 prej tyre qëndrojnë në pritje për të kryer testimin që konfirmon nëse janë ose jo të infektuar nga virusi. Po sipas qytetarëve, ata janë të detyruar të vinë disa ditë me radhë pranë kësaj njësie. Shkak është bërë numri i kufizuar i testeve PCR. Atyre i është komunikuar nga vetë punonjësit e kësaj njësie se janë vetëm 14 të tillë, duke krijuar konfuzion. Një situatë e përsëritur sipas qytetarëve që i ka krijuar ju pak vështirësi pasi secili prej tyre duhet të paraqesë pranë institucionit përkatës vërtetimin nëse është ose jo i infektuar. Pa anashkaluar rrezikun e lartë të prekjes nga virusi, duke qëndruar në radhë për disa orë çdo ditë. Në këto kushte, institucionet përgjegjëse të duhet të përgjigjet se si për llogaritet numri i të prekurve nga variantet e ndryshme të COVID-19, përderisa numri i testave që kryen çdo ditë pranë njësisë vendore është i kufizuar,